Në një estetikës, gëzim, kush përqejo më shumë nga fanelat? Më përqejo fanelat që lidhej me Bob Marlin. E zi. Vetë zori ti i kanë gjyra. Ishte tret Ajaxit. Ajaxit, për dhe ishte fanelat tret. Që dhjo madhë. Edhe ka gjithmonë një gjetje se i të vukonte i zonë. Edhe është vëndë gjyrash. Vëndë gjyrash. Atë dheu i Bob Marlin. U zoni, kendo një fanel që ruan më me veçanti nga të stjerat, pra më të veçant. Normal edhe unë kam i fanelet cilën kam qenë në ndeshën kundra Juventusit. Kam fanelet në Cristiano Ronaldo, pasi të dyshën nuam në të ndeshën. Edhe me la fanelet. Ajo është fanelet me veçant që e mbajnë në dhomën ti me në Budapest. Edhe me thënë drejtë, a ishte i dhe im qenë femiri dhe ishte një ndër e arritur. Qa thënë, koni koti qika ty, bët një i te një gjë, apo s'ma? Me thënë drejtë, u mërzi se mendoj se bera festimin kundra ti, kupton, me dëmej që jam unë këtu, kupton. Po, po, si të si që e kam stile për gjithmonë. Festoj ishte duke më parë agresiv shume. Edhe në fund më tha që... Stiljaja, i ti marrësh atë, a ishte... Si tha në fund? Në fund më tha që ke bëj ndeshët ma dhe vetëm ashtë do të punosh. Mendja ti ashtë vetëm për punuar. Gjesi ishte i vogël, neshe ishte madhë. Normal. Erra, ti përqenë nga të bluzët? Qa në gjyret përqenë ty? S'kim pyt në erë ty për në gjyret. Nuk është se kam do një fanel që ruaj me fanatizëm, pasi nuk është se kam patur lidhje shumë të madhe me sportin. Jo me sportin kryesisht, po me futbolin, por mendoj që duhet të kem, dhe jam shumë e privilegjuar që jam këtu me ju. Jeshilja të përqenë, se ke foto e procesit jeshilja. Jeshilja, po dhe verda, jo se jam natyrë gjelozë. Lute, jem gati për ty, ta fillojmë këtë vit që të bëjmë dhe autokritik. Dijo, 50 e umbe, mundur të i 50 tjetër, po thuj. Jam gati për këtë të umbe dhe më shumë. Hajde, thuj. Se për dy investimet e kuksit, janë tre. The për aeroportin, the për stadionin, edhe Eriola në proces. Shë investim tjetër. Gjës më fale. Falemi ndërë. Ti hiqet edhe gjoma parë, këzini se kjo ishte loko. Eci, qarkim.